Është aty ku ngjarja ndodh. Radio Llapi. Radio Llapi. Është në zemër të secilit prej jush. Radio Llapi. Radio Llapi. Është kudo dhe në çdo kohë. Radio Llapi. E së bashku me ju Arrin të jemi perfekt në çdo gjë. Dëgjues të nderuar, këtu kemi edhe një të ftuar, është mërgjimtari Tahir Shabani, themeluesi i shoqatës Yjet e Kosovës e Mendingen të Gjermanisë. Mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, ju falenderit për hapësirën që na japni. Hapësirë gjithmonë do të keni dhe ju falenderojmë shumë që keni gjetur kohën dhe keni ardhur në studio. Historiku i shoqatës tuaj, cili është? Shoqata është formuar në vitin 2008, kur edhe fëmija rriteshin dhe ishte nevojë që t'i ofrojmë edhe fëmijëve shkollën shqipe si plotësues në gjuhën shqipe, si dhe aktivitetet tjera përcjellëse siç janë vallet, teatri, ajo lindi si nevojë pra në 2008. I qëllimi i formimit ai ka qenë apo jo, sigurisht. Mirë. A ka ndryshuar për shembull në imigjin, në pamjen e shoqatës nga formimi e këndej pastaj të shoqatës? Çfarë ka ndryshuar për shembull? Për derisa shqiptarët deri atë kohë kanë qenë shumë aktiv si persona, por jo si një institucion i organizuar. Si persona kam pas disa imizh të mirë sepse kam punuar edhe jam kyç në aktivitet mirë, po si komunitet nuk kem pas në përgjithësi imizh të mirë, por fal punës të palodhshme edhe punës profesionale që është bë. Tash kemi arritë që të jemi partner edhe kur është kryebashkiaku këtu, kur kemi parlamentar të Landit ose parlamentar të Bundestagut gjerman, po edhe parlamentar europian, besoj që ja kemi arritë qëllimin. Kjo dëshmon edhe 25 herë shtypi gjerman që pasqyron aktivitetin. Sa antarë ka shoqata dhe si punon kjo shoqatë? I keni strukturat, i keni antarësinë, i keni edhe kryesinë, gjitha këto. Me siguri kjo është punë e rëndësishme. Ju falenderoj për pyetjen. Fillimisht kur ne kemi bërë shoqatën, kemi thënë ta bëjmë pa antarësi sepse diaspora nuk dëshiron të jap asnjë cent më, pa ditë ku shkojnë. Për atë arsye kemi bërë baza vullnetare të jetë, domthonë nuk kemi antarësi. Mbledhëm disa familje, disa familje i kryjmë shpenzimet që shkojnë rreth shoqatës. Antarësi ne kemi pavarësisht 60, domthonë gjithë janë pa vetëm si numerikisht si antarësi mirë, po jo obligative që të paguhet një antarësi vjetore ose mujore. Sa është interesimi i mërgjimtarëve për këtë shoqatë? Fal aktivitetet fëmijëve të tyre, fal hapjes shkollës shqipe, fal prezantimit të aktivitete në mediat gjermane si edhe mediat shqiptare, është rritë interesimi edhe kjo masmeti dëshmon një aktivitet të fundit për shembull që kemi bërë me 100 vjetorin ku kemi pas 1000 pjesëmarrës në aktivitet. Me ne të dashur dëgjues, këtu është Tahir Shabani, mërgjimtar, themeluesi i shoqatës Yjet e Kosovës në Mendingen të Gjermanisë dhe përndryshe po flasim për aktivitetin e shoqatës. A janë të përfshirë shqiptarë të gjitha anëve apo vijse në këtë shoqatë? Fillimisht po kanë qenë, por me kalimin e kohës, sidomos në vitin e fundit, ndoshta është kjo smundje të shqiptarëve, derisa këtu kur është hap një fushë e sportit, kanë filluar gjithë hapin fushat e sportit, edhe të ne e njëjta gjë ka ndodhur, edhe filluan aktivitete ndryshme, jo në formë shoqata, por formë individuale, edhe u bëshin grupe, kështu që për fatkeqësisht për herë të parë më ka rastis të shoh që shumë regione punojnë baza lokale, derisa na Llapjan nuk kemi fare lokalista, mirë për raste të veçanta, po dashkim me kon lokalista, megjithëse kjo s'ka qenë asnjëherë në konceptin tonë, por në momente të caktuara është e nevojshme, ose fundit mirë është kur vëllavi ndihmon vëllavit. Me rastin 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë keni organizuar edhe ceremoni festive me këngë, valle edhe shumë gjëra tjera të bukura. Na thoni diçka për këtë ngjarje të madhe? Si e keni zhvilluar? Ju falenderoj shumë, kemi pas fat që si shoqatë të bëjmë 2 100 vjetor.
në 100 vjetor në vitin 2010 për të mallën e të lumën Nonën Tereze. Shumë bukur. Ku kem pas një podium jashtëzakonisht të madh, ka qenë edhe ish ambasadori doktor Mirdita. Kulminacioni është në 2012 kur është bërë 100 vjetori i pavarësisë Shqipërisë. Kemi filluar me aktivitete të artit. Kur them të artit, ka qenë piktura, ka qenë skulptura, por njëkohësisht ka qenë edhe violinisti, ka qenë pianisti, ka qenë kitaristi, gjithë profesional. Për fat mirë ka qenë gjithë të treva shqiptare. Ata krijues, 9 krijues kanë qenë të gjitha treva shqiptare. Spaku me krijues mirë, po edhe me prezentën e njerëzve që kanë qenë. Fillimisht në ekspozite, ma vonë edhe manifestime ma kulturor, kemi pas përveç delegacionit të Kosovës, si me ambasadorin, me ministrin e diasporës, kemi pas ambasadorin e Shqipërisë në Strasburg, ambasadorin konzullin italian në Freiburg. Përveç atyne kemi pas edhe kryebashkiakun, ka qenë libri art, ku në librin art kemi arrit që të hynë në histori edhe ky përvjetor. Kryebashkiaku vjen librin e art, ka pas parlamentar të Londit, parlamentarë të domethënë gjitha niveleve, kështu që ka qenë një takim i përmosave të mëdha ku edhe në manifestimin kulturë kemi pas përveç vallave edhe pjesës teatrore të organizuar shumë mirë nga Mustafa Shabani në disa vallave Nife Shola edhe Gentiana Shehu, edhe ansamblin Shota nga Zvicra ose shkollën shqipe të vallave Shota nga Zvicra, që janë përfaqësuar gjithë me atë paraqitje kulturore para publikut. Shumë bukur. Sa ka qenë prezent, më thema mi mediat, sa kanë qenë prezente dhe sa kanë dhuruar ato, po them atë në kënaqësinë edhe tjerëve, ta shohin se çfarë bëni ju. Ato natyralisht jetën kulturore, sa kalon hapësira ato për ju. Cila është? Jo, faleminderit shumë për këtë pyetje. Kjo pyetje po më shtin të besoj se Radio Llapi është një institucion profesional, për arsye se kjo pyetje kur shtrohet nuk ka xhelezi, po ka profesionalizëm. Ne fillimisht na ka hap dera në radiovizionin, na e falenderojmë në mënyrë të veçantë kryeredaktorin Isuf Sadriu, ai çdo herë na ka dhënë hapësirë, edhe e falenderojmë sinqerisht. Më vonë radio televizioni Nisteni ka qenë me një sy nga ne, radio televizioni Kosovës, kur ne kemi ftuar dhe ja kemi hiq shpenzimet, ata kanë ardhur, përderisa radiovizioni jo si radio tash, edhe radio televizioni Nisteni pa kur far interesi ose kompenzimi. E i falenderojmë jetët e tilla, edhe ne jemi të gatshëm çdo herë të bashkëpunojmë edhe në emën të shoqatës, për në emën anëtarëve edhe aty në bashkëtarë që marrin pjesë, ju falenderojmë edhe herë. Kjo është një çfarë është interesimi edhe për shembull i vetë gjermanëve, radio tyne, televizionive, gazetave. Ju lumt, jo? shumë me vend. Ashtu? Me bazë gjitha aktivitetet që kemi pas, kemi arritur 3 herë takim doje që vellen në takimet tona. Kem arrit takim Badische Zeitung, që është një gazetë në 1,5 milion ekzemplar, e me Degenatorin, që është një gazetë me 26.000 ekzemplar, si edhe Der Sonntag është një gazetë që ka prafërsisht 300.000 ekzemplar. Domethënë, këto kanë qenë mediat gjermane që çdo herë na kanë përcjell, ose edhe TV, televizioni i Zytbadenit, si quhet, ose Badenit Jugur. Mirë, sa është uniteti i bashkëtarët atje që jetojnë dhe veprojnë, sidomos nga rajoni Llapit? Pasi po flasim më shumë për Llapin, mirë, po tash këtu duhet të flasim edhe për këtë çështje. Si e shihni nga këndi juaj ju? Edhe herë e ceka më herët na nuk jemi as pak lokalista, por po nevojë ke her pas herë të jemi lokalista, derisa tjerat regione kam vrejt për shembull nga ona Drnic ose Dogaxhinit, ku ata njëri tjetrin nuk e lëshojnë, ka keq mirë. Na fatkeqësisht ka herë edhe kur e kemi mirë, nuk është për kroja e duhur. E duhur nga Llapianto ose po Djavalit, si ta quajmë. Sigur. Mirë. Ju jeni një lloj ambasadori që prezantoni popullin shqiptar me shoqërinë tuaj kulturore artistike të Kosovës. Me tërat që bëni ju kjo shoqatë artistike, nuk është pak, sepse sa do pak malli për aldhejën e zbutni, dhembet e tyre. Është kështu apo jo?
E vërtet fal angazhimit të shoqatës kemi grupin e vallave, grupin e teatrit që ka më herët, po edhe në raste të veçanta marrim pjesë në turniret që organizohen si në turniret të rive ose në turniret më shumëve, po edhe në një turnir të grave që ka qenë në vitin e kaluar. Jo, në vitin 2011, më falni, ku gratë tona kanë marrë pjesë me 2 ekipe në një turnir të grave dhe të vajzave që është majt atje. Dhe për fat mirë ato. Ky turnir ka qenë në çfarë lloji? Në kuadër qytetit. Qyteti ka organizuar futboll, po, që jam befasu ata shumë mirë për pozitivisht që kanë menuar se nëse dikush e ka emrin Mehmet ose Taher ose çfarë diunë, atëherë të gjermant reflektohet që vjen nga Azia ose ndryshme, mirë po kur e shohin aktivitetin e paraqitur, ata thonë okay, pas kemi punë me njerëz që janë kulturuar, pas kemi punë me njerëz ashtu ku ne shqiptarët e kemi vendin si njerëz autokton edhe si njerëz ose si popull i parë nga pellazgët e lirët e deri të shqiptarë që jemi tash, kuptohet dardan mos të janë shkallojmë. Kjo në bazë këtyre aktiviteteve na paraqisim kulturën tonë. Po, cilat janë ato problemet dhe vështirësitë që ju përballeni çdo ditë atje për shembull? Është një pyetje që duhet patjetër ta shtrojmë. Po, vështirësitë janë të ndryshme, mirë po njeriu kur ka qëllime të mira edhe i sfidon ato. Po. Për shembull kemi vështirësi financiare sepse këtu gjitha bëhen baza vullnetare. Po, sigurisht. Do të shpeshherë buzeti i familjes të ndahet për një aktivitet. Për neve është diçka e çuditshme kur them për neve, mund të lesh them për neve shqiptar, derisa në Gjermani, në Londrin ku na jetojmë, në Baden-Württemberg, sipas një statistike zyrtare, çdo i dyti angazhohet në baza vullnetare. Edhe për ta është vetë kuptueshme edhe shumë e çmueshme aktiviteti në baza vullnetare, derisa të na kur punosh në baza vullnetare, kuptohet se ke vështirësi. Vështirësi kemi edhe për shembull kur Radio Televizion të Kosovës është mja i ekspozimit kur ka marrë pjesë tani. Po, sigurisht se po, mos harrojmë t'ju pyes tash edhe një pyetje, po më intereson mua të më japësh përgjigjen. Për shembull, cila është mosha e anëtarëve aty që marrin pjesë, vallëtarëve, këngëtarëve? Është e seleksionuar apo mund të hyjë çdo kush apo vetëm të rinjët? Mund të hyjë çdo kush, por deri tash kemi pas vetëm të rinjët, edhe fillimisht e kemi pas idenë që kemi vetëm të rinjët. Fatmirësisht ka kaluar ashtu si e kemi planifikuar. Mirë po, unë mendoj edhe me disa me atë ekipin që kemi punuar që të ketë vend edhe për të rriturit, sepse edhe të rriturit nëse lëvizin, nëse vallëzojnë, ajo është e mirë për shëndet, po është edhe e mirë, është një kulturë të cilën e ofrojmë edhe fëmijëve tonë që nuk është kjo vetëm për të rrit, por është edhe për moshat e mesme të vjetra. Taher, keni bashkëpunim kështu me ndonjë shoqatë tjetër kulturore dhe artistike të tjera ashtu atje për shembull në Gjermani po edhe në vende të tjera perëndimore ku janë bashkëthtarët tanë? Kemi jashtëzakonisht marrëdhënie të mira me shoqatat që janë në Gjermani, po edhe në Zvicër, sepse Zvicrën e kemi afër. Fatkeqësisht në Francë nuk ka organizime ato në atë pjesën ku janë të kufizuar me Gjermani, për Paris nuk mund të flas sepse ajo është diku 700 km larg. Kemi marrëdhënie të mira me shkollën shqipe të vallëve, për shembull Shota, kemi marrëdhënie zakonisht mira me shoqatën humanitare Nona Tereza në Lucern, me zotin Pjetër Gjoni fillimisht. Kemi marrëdhënie mira me shoqatën Iliria, që është kryetara e Rifutit, të cilit është formuar një shoqatë e re të cilën e kemi ndihmuar. Shoqata Skanderbeg në Freiburg, si dhe shoqata Bashkia kulturore shqiptare në Stuttgart me zotin Vitor Spoçi, edhe me shoqata tjera që për shembull është edhe shoqata Isa Boletini. Domethënë jemi të kënaqur për bashkëpunimin. Fillimisht para 5 viteve një rrjet i tillë nuk ka qenë, por tash është krijuar rrjet, kemi mundësi të mira të bashkëpunimit, kështu që
E keni edhe natyrisht përmes internetit që mund t'ju kontaktojnë apo jo? Mos harrojmë dëgjuesit t'ju themi apo jo? Mos na ikë edhe kjo. Faleminderit. Mos na ikë adresën e juaj. Shumë e vërtet. Është ashtu? Për gjitha aktivitetet që ne folim dhe tash, për ma tepër më u informue, kanë rastin të informuen përmes linkut të shoqatës ose faqes shoqatës, të cilën e mbajnë të rit, është Arjaniti i cili kujdeset për faqen me dizajn me gjitha. Ka filluar me 14 vjet, linku i shoqatës quhet www.sterne, domethënë gjuhën gjermane, -kosovas.de. Pse e kemi emnuar kështu? E kemi emnuar me vetëm në qëllim sepse dikun 70% është konstatuar që janë gjermanë të cilët e vizitojnë faqen tonë, edhe ajo është kryesisht në gjuhën gjermane, mirë po ka edhe video të marrëna nga Radio Televizioni i Kosovës ose vallet që janë incizuar nga vetë shoqata, ku është originaliteti shqip atë. Mira, do të shfaqni për shembull programe edhe në vende të tjera përpas Gjermanisë. Deri tash ne kemi shfaqur programe në qytetin e Mendigenit dhe në rrethin, si për shembull në Lar ose në Freiburg, por ne jemi koncentruar atu ku jemi, por fati i madh edhe i mirë është që ne ftohemi shumë edhe nga institucionet gjermane aty, ku prezantohet kultura jone me valle folklorike ose me teatr, po edhe me valle hip-hop, sepse kemi pa se është e kërkuar edhe hip-hopi, hip-hopin që kemi shti është shtuar vullneti edhe më shumë i fëmijëve tonë që paralelisht edhe ta marrin kulturën tonë, mirë po edhe me kulturën që rritën të bëjnë diçka për shembull në drejtim. Shoqata ju është një lloj shkolle aty për ata fëmijë. Dhe ata do të piqen edhe më shumë duke vallëzuar, duke kënduar e kështu me radhë. Zot harrojnë traditat e vjetra. Shumë e vënë se përveç valleve që kanë edhe teatrit, tash disa fëmijëve kanë fituar vetë besim, për shembull kur kanë udhëhiq manifestimet që kanë pas, kanë marrë vetë besimet vete edhe janë në shkollën ku për shembull në gjimnaz ose në shkolla ndryshme janë kyç në aktivitete kulturore dhe kanë marrë pozicione të lakmueshme, për shembull ambasador i shkollës siç e kam dëgjuar që i jepet këtu ose në për shkolla ku organizohet muzika, është fjala në shkollat institucionale gjermane, marrin pjesë me klarinetën, me saksofonin. Ne i kemi për momentin 4 pjesëtare të shoqatës tonë, të cilat e kanë mësuar jashtëzakonisht mirë saksofonin ose klarinetën ose gitarën, edhe kështu që kemi të inkorporuar edhe në shoqatën tonë. Kushtet për punë, sa janë atje për shembull kështu ato që duhet jenë? Janë të mira për shembull? Përgjithësi, keni veglat muzikore, keni gjithë ato? Ato bëhen drejt për drejt pe personit i cili e luan atë lutër, po domethënë ai vet kujdeset për atë instrument, sepse fillimisht na nuk kemi pas mundësi edhe për lutën, po edhe për lokalin e për gjitha. Është fat i mirë që anëtarët e shoqatës tonë, fillimisht gratë dhe fëmija, pe orës 16 në çdo tajte, marrin takime në një lokal të cilën e ka lëshuar qyteti, deri në orën 18:30, pas orës 18:30 janë gjitha moshat edhe gjitha gjinit. Ato i bëjnë ushtrimet? Po, ato është veni, ato i bëjnë ushtrim, ne jemi privilegjuar, jemi komuniteti vetëm i huaj që kemi çat privilegj, pse fal urtësisë që kemi pas, ndoshta edhe fal figurës Nën Terezë çdo herë kemi pas si parardhë. Po shumë bukur është. Për shembull, sa jeni ju të kënaqur me tubimet që po mbahen nganjëherë nga institucionet komunale këtu në Podie, po edhe natyrisht ato më gjerë, edhe qeveria qendrore atje. Sa jeni të kënaqur për shembull me këto tubime? Keni takime ndonjëherë me udhëheqësit e këtyre dy qeverive, me qeverisë qendrore dhe kësaj lokale këtu? Sa i përket Ministrisë Diasporës janë bërë disa përpjekje, mirë po ata kanë vërejtë që nuk mund të bëjnë më shumë derisa na nuk jemi të organizuar më shumë, sepse mund na duhet ta pranojmë që nuk kemi qenë aq shumë të organizuar që më thonë që me qenë her pas herë një opozit që me paraqit problemet. Domethënë është një hap fillestar që vlen përshëndetet, mirë po sa i përket organizime komunale,
fillimisht mos gabofsha kur ka qenë ish kryetari i Dasberiva, ka filluar një iniciativë tillë. Vitin e kaluar ka qenë diçka Ministrinë e Diasporës edhe të Komunës, mirë po kam mbet në mjegull, nuk kam mujt detajisht të informohem se çka detajisht ka pas çfarë organizimi. Unë kisha preferuar që kur të vinë bashkëdhëtarët ose kur vinë mërgjimtarët, mund që është ata 2 muaj kur është vala e pushimeve, të ketë aktivitete kulturore sikur në Sheshin e Flamurit ose tash parku është shumë i mirë, më ka pëlqyer shumë, më përshëndes këtë akt që është bë lumi shumë mirë, ato të bëhen në forma të organizohen mirë, po këtu në Kosovë mos harroni ka shumë ekspert mirë të kompjuterit, gjë nuk do të kishte të keqe që të bëhet edhe një kursi kompjuterit për gratë ose motra tona që vinë nga diaspora, që t'ju ofrohet edhe një diçka e tillë në gjuhën shqipe, sepse nëse diçka atje bojnë, atë kanë në gjuhën gjermane edhe deshtëm koha atje shumë e kufizuar për arsye se janë angazhimet jashtëzakonisht të mëdha. Ka qenë një mundësi e mirë t'ju ofrohet një diçka e tillë në kompjuter ose të lidhet vendaset me mërgjimtarit me aktivitete sportive ose me aktivitete kulturore. Po, të hirë për shama jeta në përgjithësi një mërgjimtari, është e rëndë atje apo e lehtë? Ndikush paramendon se është mirë në perëndim. Mirë, po ju si e vlerëson, jeni një kohë më gjatë atje. Kur do ta pranojmë se në kohën kur baballarët tanë, kur thon baballarët tanë, thon shumë mërgjimtarë atëherë kanë shku si gastarbajter të quajtur, që i ka quajtur atëherë ish Jugoslavia. Ata kanë pas jetën e rëndë, se ata është dashur me punue edhe ju kanë përkushtuar vetëm tona. Ata atëherë kanë qenë gurbeçar, edhe por na nuk guxoj me thonë që jemi ashtu gurbeçar, sepse ne kemi familjet tona, ata si kanë pas familjet tona, ne kemi fëmijët tona, ne kemi mjetet elektronike ku mund të komunikojmë nëpërmes Skype, nëpërmes mjeteve tjera rregullisht me familjen këtu që kemi. Kemi këtu shoqatat, për shembull shoqatën Yjet e Kosovës tash ose në ambiente të tjera shoqata ndryshme ku organizohet aktivitete ose mund të mlidhemi. Jeta është e rëndë sa i përket rregullat që duhet bëhen atje, punë edhe respektimi i ligjit. Po kur është respektimi i ligjit, tani e bën jetën më të lehtë. Për mua, nëse më lejohet, në Kosovë, për mua për momentin është jeta e rëndë, se nuk e shoh që respektohet ligji, e shoh që ka korrupsion, e shoh që njerëzit janë demotivuar, e shoh që njerëzit mendojnë që nëse dalin jashtë i rregullojnë gjitha, edhe kjo është gabim, sepse ka rastis tash konkretisht me një baxhanak timin, nëse më lejohet, ka ardhur me gruan e me 2 fëmijë, ka shkruar azil në Francë, ajo është të hik shumë atje, nuk e ka kushtet asesi të mira, duhet na si të afërm të çojmë ndihmë, domethënë ushqimore në Pempas ose gjëra të tjera. Herë pas here funksionon propaganda për të ketë që gjithçka është e mirë, atje kam përfunduar ato kohëna kur mundet njëri me njëherë me gjithë vend e punës ose me u integrue, atëherë kanë qenë kur atje ku neve na kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë shtetet e perëndimit, konkretisht ku unë jam në Gjermani, në falenderoj përzemërsisht për ndihmësin që na ka dhënë. Edhe herë them që jeta atje nëse përmbahet rregulla nuk është e rëndë, mirë po nëse është njeriu pa punëtor, nëse vjen atje tani është me të vërtetë e rëndë, sepse është një rregull ku do të zbatohet punë edhe respektimi i ligjit. Këtu jemi në fund të këtij emisioni, bile i kemi marrë disa minuta, ju falenderoj shumë për fond, ndonjë porosi. Unë ju falenderoj sinqerisht, edhe jam i privilegjuar që jam për herë të parë në studion e Radio Llapit. Ju keni një emën jashtëzakonisht madh ku çdo herë njerëzit tanë janë paraqit, jam nga Llapi. Ju falenderit edhe herë, edhe ju falenderit që jeni të hapur, edhe realitetin që ka qenë mlat këtu ta shprehi,
mlat këto të ceku edhe radiovizionin që është se konkurrenca e bën kualitetin, mirë po profesionalizmin që tregot befasut për mirë. Uroj që të punoni, uroj që zbashku të koordinojmë punë, kemi na kapacitetet edhe vendore, edhe të mërgatës, nëse ato koordinohen, atëherë do t'ja arrijmë çdo gjë. Ju falenderoj shumë. Shëndet dhe suksese të reja. Ju lutem, falenderoj shumë. Faleminderit dhe dëgjues të dashur, përfundojmë të bisedën me Tahir Shabanin, mërgjimtar, themelues i shoqatës Yjet e Kosovës në Emmendingen të Gjermanisë. I falenderojmë edhe ju për vëmendje. Mirë të qofshim. Ishte dikur. Është sot. E do të jetë për herë. Okej. Radio Llapi. Medium i hapur për të gjithë. Medium i hapur Për të gjithë.